Alfred Beleri, dënuar me 2 vite burg për korrupsion aktiv në zgjedhje, ka marrë 5 ditë leje për të betuar si eurodeputet. Drejtoria e burgjeve miratoi këtë të diel kërkesën e tij. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve miratoi lejen për Alfred Beleri në mënyrë që të udhëtojë vetëm për të bërë betimin si eurodeputet në Parlamentin Evropian në Strasburg. Beleri, i cili po vuan një dënim të formës së prerë me 2 vite burg për blerje të votave në zgjedhjet lokale të 14 maj 2023, pritet të udhëtojë të hënën në 15 korrik drejt Francës. Ish kandidati fitues në zgjedhjet lokale në Imar përfitoi nga një komision i burgut të Fierit lejesh përblyese. Ai kishte kërkuar lirin për 5 ditë nga data 15 deri në 20 korrik, duke argumentuar se sa kohë ka respektuar të gjitha rregullat e burgut, ka afro 3 muaj dënim për të vuajtur, mund të përfitoj nga leja shpërblyese. Komisioni i cili shqyrtoi kërkesën kërkoi nga Beleri të dhënat e plota të udhëtimit, vendin e qëndrimit dhe respektimin e kohës së lejes. Në rast të thyerjes së rregullave, Beleri rrezikon të hetohet për një akuzë të re. Beleri u gjet fajtor nga dy shkallë të gjyqësorit në Shqipëri për korrupsion në zgjedhje, teksa gjatë kohës që po gjykohej, u kandidua nga qeveria greke për eurodeputet dhe fitoi.